Roma, dashur miq, mirë se keni ardhur në këtë mbrëmje të ditës së martë në Fake Off. Javë bukur, atmosferë festash, dëgjojnë tamtamet dhe daullet, vëzimi që përshkon fityrat e qytetarëve. Tek këtu ke dhënë një krismë, po çrëndsi ka. Se ka patur dhe krisma? Gjera të vogla, po. Nuk e ulin, nuk e zbejnë dot atmosferën. Atë që është më kryesorja. Dhe ti imagjinosh që në këto momente kjo e shoqëruar dhe me uljen e kurbës. Asaj që ka luftuar doktor profesor Jeffrey Zennelson ose Peter Fekop, më kisha thënë, më ke thënë, morë, më ke thënë. Ku ta dija unë i shkreti që ti do të ashtrije ka i shpejt? Po me dy duar ashtrina, po. Me të radhe? E. Përdora gjithë arsenalin ti. Gjithë arsenalin, në? Dhe më thënë tani në të momente është shtrirë. Qarë? Do na vinë nga Maqedonia, nga Turqia. Jo, dhe ashur dhe rgoni. I mblodha dje ata. Si? I mblodha dje komiteti, mi thash dy fjalë. Blok. Nuk do lejon të vinë? Grecia dhe Maqedonia e Veriut, dy javë karantinë, kush të dojë. Po më do në vi vlajnë nga Grecia tani? Le të vi goni, zdoj, e thunë po në punën ti me poshë, kam ka qëkoj që po mere me këtë punë të shi, dhe vi vlajnë të ndër, ma e poshë për jatë. Tani dori dy javë karantin vlajnë? Po dori jo në shpit të ndër, që një soj që vetë, a do vi për në ty? Po do vi të mua, po ata do vi karantin, pa u futur direkt. Po jo më da bin nga shpia, s'ka më në shtëpi. A më do i lënë të futen këtea? A më këtë. A po i lënë të futen këtea, dalim shërë, më se a fut ka farë. E si ishte pyrë, si ka unë të të vendosë të qëndrimi në karantinë. Dy javore për personat të vitë që vinë nga Maqedonia e Veriut dhe Greqia deri në datën 3 maj të këtij viti. A janë për Pashkët? E ka bërë për Pashkët? Po Maqedonia e ka Pashkët më mbrapa më duket. Çfarë si ka ajo? Kam këtu Jeffrey, këta të Maqedonisë Veriut për shkakun se nuk lejohet të vinë këta bën karantinë, po. Dalin Kosovë. Në Kosovë apo? Kosovë vinë këtu me fjalë pa e përjashton karantinën, ë? Ka mundësi ani ka efekte pozitive kjo, ë? Pa tjetër. Ka vënë se qarkullonin llafe jo si lën për votimet. Çfarë do nikon? Ka s'kan lidhje me votimet. 500.000 sa do vinin. Ja thuam ti shumë sa do vinin. Do vinin 500.000 do 10 ditë të vinë. Po për 500.000. Po çfarë? Do vinin 40.000, 50.000. Ja çbëri. 4 deputet, 5 deputet. Po 4, s'do merrim në 78, do marrim 72 prap majorancë. Mos i lodh vogon i kota shi, mos i lodh. Si efekte të lutem fal, nuk do merrim 78, do marrim 72. E mos 4 deputet dy vitin. Në rregull. Edhe sa do merrni? 72. Do merrni 72. Mësojeni dhe njifeni këtë fytyrë dashur miq. Se në vërtetë kam koleg, tu po tha ne marrim 72. Jo ne. Don që ky po jo. Te? Po jo ne. 72 marrim ne të Luli. A si e drejtë likja me lesh kombinati po dëgjoj. Po ja, dhe ka edhe 3 ditë kanë vetë 3. E mërkurë, e ndje premte, s'ke që atë më thuash më. E ndo më të gjosh ku e kam përplasur jo, votë. Jo, më të gjoj të hanon. Po kur të? Që të dilë në darë? Të gjoj jo. Që të dalin të dilë në darë? Po jo, mërë Gjefri. Po të hanon që vjen, nuk do kemi Fake Off. Sepse Departamenti Informacionit do merët non-stop me të gjitha qytetet të datë votimit. Ta them ne kafja. A them gjithë të krash me të gjithë. Ta deklarojmë, të martë. Ndërkohë ju paralajmërojmë se ditën e premte, vetë doktor profesor Jeffrey do të bëjë një deklaratë për para mbylljes së fushatës zgjedhore dhe para fillimit të heshtjes zgjedhore. Ndiqeni me kujdes. Një deklaratë të cilën ju ftojmë që tani. Ndiqeni. Edhe mund të mos e bëj unë deklaratë. It's coming. Shkot bëra gjithë të deklaratë. Jo, nuk do vetë, në asë studio televizive. Maj, këto janë bërë gazetarët, asë jelin këtu, gazetarët goni. Nuk din të pjosin. Nuk din. Kemi gazetarë dhe analizë budale. E le, të shi, mos ta provokonit të shi. Po ta, të vjen kryeministri në studio dhe nuk dita pjosësh. Për jo mos folë, di fleta ju qartë do ti mu. Jo, me bëjë, e sjellë dhe pjotin me vete. Po. Që është kjo pjotin, që është kjo gazetarë, ma? Provokonit. Ishte këtu mërë të kjo. E jo, babara. Babaramani. Ignorantia non est argumentum, thonë latinët, pa dhja sësh argument, ti. Te ja ka thënë gjela. Kush flesi ti. Ua, ja ka thënë gjela këtë? Mi më të keqë, që timi qartë. E morë dhe, e morë dhe. Këto thashe teme. Dhe këto mua bete ja, ordinere, që finë vërdal në për kanale dhe në për portalit e Shqipëris. Juve mund t'i bëni, po jo kur jam unë. Keqe ti meri. Në vetë me kjo studi, se ngriti shumë zërin e pesë. Po sepse e mpojruan për mbyllën e fushatës. E, po mirja bëri, kështë pjetur kuj që qa kuptoni ju me atë gomar. A koma se më sove o barangu? Edhe e shpikon kërë dhe gomarin.
Romari mbajti perëndim. Është bile madje i fyen, Gomarin kur e krahason me disa këtu, sepse Gomari mbajti perëndin në kuriz dhe un e admiroj Gomarin për sa shumë mban dhe sa shumë ngarkes çon nga një vend në një vend tjetër, me që më thuhet çfarë bët. E di ti Bavramon që ne sot Shqipëria ime dhe jotja është eksportuesja më e madhe në Ballkan. Përfshir edhe turp të kesh. Jo, turp të kenë ata që e bëjnë, dhe ata që i mbrojnë ata që e bëjnë. Turp të kesh. Po si nuk ka mundësi që nuk shikoni dot një gjë dhe thoni, okej, shiqyr, sa mirë që u bë, po çdo gjë do t'i gjeni bisht. Po çdo gjë do ta nxini, po çdo gjë do ta bëni, do ta pocaqisni, po si ka mundësi, apo ju rritet adrenalina kur flisni keq. Ato turp të kesh. Po promita që jeli me lumë qepët. Mirë. Turp të kenë ata. Jo, ti turp të kesh. Qefri. Se më shurdove, më zbërtit ashtë. Turp. Po mirë më thoma nga dalë. Si se dhja unë që ne kemi, jemi vëndi i numër një i eksportit të fruta perimeve në Balkan. A, sa zdi ti, mërë. Po për kokën e babit, Ore ke parë në lumit e vodit, ti kry edhe në qepët ata. Po ndi, po pse ma ke mbajtu fshehur këtë? Syri, donaj, syri. Ha? E, po edhe ky baba gjikja njësh. Po Gjefri, e pe ka thena ju desh. Po are një njëri që ka me vete një armat për 2 milion njerëzish, që është popull i 2 marsit. I mbanë në presidencë. Kjo e për ishtë pëndani, more vesh. Si për ishtë pëndani? Asrojet nuk do mbaj vetë. Ja dha njerit atë biznesmenit, do të një nga truprojet ime, tha do jetë mbas te e, mos s'ki fri. Pse? Po e kanë kërcënuar. Kanë kërcënuar edhe? Berjet e... Pse, ka majtë në presidens në njëri u ankua? Presidenti doli sërish para medjas, për të denoncuar si pas ti një rast abuzimi me një biznesmen, vetëm pse ky i fundit kishte publikuar një foto me kreun e shtetit. Me grabitin që ka bërë banda në pushtet të dhënave personale gjyqtarëve shqiptar. Dhe me mënyrën e shantazhimit të ndaj tyre për shkak të bindjeve apo të preferencave të tyre politike. Ajo që dua t'ju them me bindje plot është, kjo është një skemë mafioze, tip Gestapo, edhe më keq ndoshta. Ku jetojmë ne, more, Jeffrey, edhe ky biznesmeni denoncoi kështu dhe i vuri një roje nga mbrapa. Po, ta një nga... Po, ta një, kushdo që ka probleme kështu direkt mund të marrin telefon baba gjikën edhe rrëp si jera, a? Mbaron, më. Vetën presidencë atje... Për s'ke kujt i beson shtjetër, më. Në më thua. Që s've një mërë telefoni, a i për gjitha ankesat shu të vejnë, i zgjidhë presidenti. Ka për faqe, më. Ha? Ka për faqe. Ky e morën telefon, vajti tek FRPD-ja? E morën telefon pasaj vajtin kavaj? Po. Shikoj. Po. Shikoj, më mos jetë ky shtetë shkon për leshma. Po, pra, pa zhvetën e... Shikoj, mos ishte ky kështë qëlluar, shikoj. Rja shta. Sa e ka vetë të leva kështu, Gjefri? Në kavaj, me vrap. Takoj e këtakoj atje. Bravari! A, grida duma. Shqiptarit po jyre në shmit, shqiptarit bëna të gjithë të ka shponë më të gjithë. Ti këtë shorë rëzashët, tu për kyrë në shmit e Partisë Demokratike, të opozitë, për të dhunuar. Prandaj, e kiri mëndjes, para se ti e dhonë, dhe para se të merën vendime historike për të ardhën e Shqipërisë për 100 vitet që vinë. Mos i lini ata që janë kërkim të bredin në përshijak, e në përsup, e këtu, e ku do tjetër, po. Të ketë veprime spektakulare që së ka vetur mëndje. Ka quna problematik, kur ku të bëjë gjithë popullit problematik, me presidentit problematik, ku do shkërës një dirama? Nuk ka vrim gjufundi Shqipëri që të nëzërë. Kënda e thiri mëndes. Ruani qëtësin, edhe demokracia do triumfoj, referendumi i 25 prillit do t'i zgjidhë të gjitha. Jeffrey! Forca Luli! Ja! Ja!
A, e dirama, e dje se këshu mu të libadisës, këshu nga këto po. E more letë. A, kru, kru. E, u kalove mi. Kru me babagjiken. Kishtë deklaruar edhe këj, po, Musi Frikaca kishtë deklaruar. Jo, e pa precedent, së thapë, jo. Ore, mu tem kjo gjati. E? Pa me i lezojt frika në fytyr. Jo, dëgjoj, dëgjoj, Gjefri. Shqa frike. Lulzim Basha nuk duhet ta politizoj ngjarje, ndërkohë që Ilir Meta duhet ta ndali fushatën e ti idioteske të tensionimit situatës. Imaginoni për një moment, si kur nga kjo fushatë ta ishtin personajin e Ilir Metës. Sabu. Fushata me përjashtim të atyre gomave që gjirojnë, do t'ishte i fushatë krejtë normale. Lulzimin e kanë kurdisur ndryshe këtë herë. I kanë kërkuar të bëj dhëndrin e qeshur, që është nisur për dasëm. Dhe gjua e ti nuk ka urrejtje. Sa bukur e tha. Është Ilir Meta, që çdo ditë vë fitila nga do. Ilir Meta. Dhe që po përdor gjithçka për ta destabilizuar fushatën që destabilizoi Shqipërinë, sepse Ilir Meta e di shumë mirë se çfarë do të ndodhë në 25 prill. Sepse Ilir Meta e di shumë mirë se votat në kuti për Partinë Socialiste do të pikoj njësoj si këshi mbi kokat tona. Po mos kishon shi. Është shi deri te dielën. E ka ditur ky pandë. Rof shiu. Po tani është do të thonë kuti të votimit edhe do mbushin shi kuti të votimit. Bie shi pasaj mbyll. Sa do futet ajo Sasha Andara, sa jo, do mbushin. Do të dilën hapur mos atë. Po shiu do jetë elektronik të dielën. Me buton. Gjefri, sepse u tha dhe ajo tjetra që mbarimi i pandemis, koronavirusi, oh, fillon pandemia e trurit. E ka filluar pandemia e trurit. Po që kaluam gjysmën, po, mire këti, kam filluar. Mbi 50%. Shiko, po ti shikosh se këta politikanë tanë, i kanë këto efektet post-Covid. Se e kanë kaluar që para vitit të rikëta? A i kaluar, i lirje ka kaluar. A, e për ato janë pasohet. E, më thëmë, i liri tani se djeg mirë naftën? Ja dhe ta kujdesën vetëman, se po të pini atë vitaminin që flasim ne në këtë fazë. Ama të keqen ma thua njërësisht ajo, Gjefrit, lutëm se... Ma në këto ditë të vështira pandemie, po, që, po, ajo që i duhet njërë... Po, këto ditë pandemie, ajo që i duhet njërëzve për forcimin e imunitetit... Vitaminat është 500. Me zinc, selen, dhe D3, sigurisht. Me busina likuide, po, që pjen agjibugur, pjen letësisht, dhe sidomos duhet përdorur në këtë kohë, stinë në pranverës, që është edhe stina alergi, e alergjive. Të bërë shumë mirë. Vitamina C, 500. E do mos doshme në farmacinë në familjes shqiptare. Shkëputemi për pak momente publicitet, e ritakojmë në pjesën e dytë. Gjefri, e dëgjova dhe babagjike në atin presidencë që një nga ta patronazhistët i kështë thënë që i kështë shkojtur dhe vajzës që kjo ka pikë të dobët, vajzë në vogël, thënë që thuaj babit mos pi. Pse pi kjo, Gjefri? Me rast të pi të tërë. Nga eksperienca jote me këtë, me dreka darka, pi kjo, pi? Vetëm në ceremoni ragoni, jo këtu të përdiqme si që kanë ca. Jo, nuk pi, e? Jo, vetëm. E disi janë njofë në mëndë e po të doni tani, unë mund të them qëfar për me ndoni Irmeta në këtë moment, tani. Ase kam për para fare, tani o them. O i lirë, o i lirë, shko në shpi. Shko në shpi. Shko në shpi. Je president akoma. Nuk bën vaki, si ka bërë kujt vaki, kjo që mëndi. O i lirë, shko në shpi. Shko në shpi, mos pi. Eja në shpi. Eja. Njeri ta ikë në shpi, njeri ta eja në shpi. Me këtë është? Se një shpi janë këta? U Gjefri tha kjo që unë di tha se qëfar po mendoni Ilir Meta tani.
Por faktikisht më pëlqeu ajo që deklaroi dhe tha sinqerisht që Basha ka zgjedhur një profil tjetër, të një udhëheqës të qeshur, të ëmbël. Edhe atje kur vajti në kavaj nuk tha për shkak të një krimineli më. Jo, akt buracak. Sa bukur akt buracak. Sa më pëlqeu. Akt buracak. Dëgjoj, dëgjoj. Është një flak, një fatër zjarri e shpresës që nuk e shruan dot, as shiu i bekuar që është bereqeti fitores tonë me 25 prill. Që nuk e mbyll dot, e nuk e kyç dot, as sulmi burracak i Edirames dje. Për kundra si, jemi më të vendosur se kur i ka hirë frika në palc, e ka kuptuar dhe paniku i humbjes se me 25 prill Shqipëria fiton dhe Tirana humb, Shqipëria fiton dhe Tirana humb. Edi, qatë? Mik, ha? Do më interpretosh tani ti se ti analist? Edhe Edira ma tha si ky shiu që po bie, që do mbush ikutit tona, edhe ky tha si shiu bereqet që me kë shiu. Shi varet. Pyetje, nesër të pyetë qytetarët. Na do anoj shiu. Edhe PS-ja thotë që shiu është për ne, edhe PD-ja shiu është për ne. Si bereqet. Do të të gjejnë në çkra do votoj shiu. Nga do kaloj shiu? Nga do? Pirsin, nga do ta ketë. Nga do ta ketë shiu? Në majtë atë djata se... Pra nesër duha një përgjigje. E, Gjefri, do më interpretosh atë që tha baba Rama dje. Pëse e është grua? Që pëse e është grua për dëja buri që luan bëgjoz. Dhe unë të thash po të bëjnë bashkë këta se po t'jene një kërëvat apo grua e po t'i të një thot. A t'u shuen pës? Shuen gjera të? Krevati aron të tëra. I aron të tëra krevati, e? E po se bërgova sonin që të pjese qytetar. E qarë tha? Turp? Dhe gjojnë. Gjarë si këllove, dhe mi pyte? Oke, okay, një sekund. A jeni dakord me atë që tha Rama? PS është grua, ndërsa PD është burë bijozgji. Pytja është kjo. A mund të ketë një bashkë qeverisje? Apo nga krevati? Pu shteti, kalojnë të gjitha. Me Rama ja fut që kota të. Se... Ja fut kota, eh? Po, për zotë. Shë që... Edhe ajo bashkë qeverisje ndofta mund të ketë në i gjobë. Mund të ketë bashkë qeverisje? Mund të ketë. Politika është kur, ka të mojë folë me atërë. Beshtë në poshtër, he? Ma mirë i pare, ta gjë. Po të me përminojnë për poplin dhe ishe bëtë 30 vjetë për para. Që bëjë qyshën 92-shën. Asë menojnë për poplin, a i menojnë për vetën. A i tjeti për vetën, ne... Po për dëja, tha për dëjnë që është si burë që i losë bëgjës. Edhe, da shvitojnë, da shumë, qa për të bëjë gjë për mu, thash. Po t'ishim për papin, ishim bojt që është 30 vjetë për para. Bravo. Për mendimin tim, PD-ja ka aftësit më kuruse për të zhidhur situatën në vend. Bravo. Ashtu, ha? Po. E kuptova, ju thonë, familja, mund këtë një bashkëqeverisje? Po pëse do kemi një bashkëqeverisje? Jo, jo. Ju pëtoni më jo, mështë jo, fare jo, koalicion, par, ha? Par. Ah. Jo, koalicion, po, koalicion i djath. I djath? Po. Ai nuk është kryeministri për mendimin tim. Nuk është, ha? Ai është njeri pa shkollë. Bravo. Se të jetë një njeri me shkollë nuk i bën këto vepra, nuk i thot këto budallët që çyshi thot ai. Po ne e kemi votuar atë. Po tash është një shprehje, nga e thati digjet i njomi ose nga e njomi digjet i thati. Ti kuptoj vet, me ç'a kuptimi është? E kuptova. Nga budallën digjen të mëshpi. Pse do digje mund ç'a më i mençur, ti ç'e më i mençur, ai ç'është më i mençur? Bravo. Jeni gazetar dhe analistat më të dobët në histori botërore që po çorrentonin gjithë analistët gazetarët në botë. E kuptoj. Tu është epiqendra gjithë poshësinave. Loja këtu është edhe koronës e gjithë, se këtu nga Ekuadori vishin këtu banan, nuk shkoshin Kinë, ku zbulu këtu e Skobar Europës, peshku vogël, peshku madhë, edhe komunikimi me Kinë e bon këto dhe makineria masone gjemane, që komandon Merkeli si ku dhe loja shumë madhe, dhe analist qa do me thonë demokraci masoneri. Tu i ramës për sa më... Ashtu, e? Eh? Që asaj, asaj, i sojën të tjilë palët. Si Ljulli, si Rama, si Salio, si Kurtoj, i sojën të tjilë. Po pëse falë? I bustër i kapelë. Ta nuk vendojnë për bashkë qeverisë, këta vendojnë për djetë. Për djetë. Respekte. Rama
Unë e kam pas komshi, e është një rrugat të sësh për këtë popull. Po mi, mund këtë qeni kejta që është bëri mirë? Ja, që bet, derë ngellet derë. Po mi, mund këtë një bashkëverisje? Ja. E dojgji i fryu njëherë pilavit lulli ke qadra. Fryu, ha? Kse radhë po i fryu e hengri në kosë. E këta, që fjale ishte kjo? Fjale banale. Pa bukur. Gjefri. Për këshurir për e cako, sa vje pjatër tjetër. Masoneri. Masoneri. Apo fasoneri, qa? Pa shu e, pra fasoneri unë isa yr, po... Po kësu, dhe më thonë, shiko, Gjefri. Ja, folë. Shkon të kutia votimit ti. Po. Kryq PS-s, kryq PD-s. E pa vlefsh. Kryq LSI-s. Dhe qarë do të vriket? Lesha Rapi, që do e më mirë pa ata? Po. Po pëse më opingat e këtyre do ndrojmë neve në shdo, vajtëm 30 vjetë më buri dhe jëtë. A thamë dhe hipja Lenës, e zbritja prenës. Të më gjenjë ti më të mirë. Po si, si gjenjë, ke, djemë dhe vajzë atërin plot. I ka votoj për një emër që nuk e njefa ti. Edhe, e të vetë që këshu se u bëta anë si kur prorë në qifligje. Leri këta, kur shta fitoj dhe këto 4 vjetë, dhe këto 4 vjetë meru me një lëvizje. Jo, jo, që tani i themon. Osa e të bëm një lëvizje të rrë. O, Gjefri, të bëm në një parti? 4 vjetë pasaj, i përmbysim, e. Po s'ka ngellur asë nga milionat e asajt pandemit, qa do ndaj? Qërë? 5 milion euro. Po s'ka ngellur asë nga, qa do ndaj me leshe curës? Qa do t'japon ty? Mirë Allah, ja e zgjitha. Se do më thua shmati këte pashë dhe atë reklamën super për Banakingun. Sa bukur. Krye vepër. Edhe kushtet ku, që nga transporti, ku mbahet, si shpërndahet. Kalet, nivel, nivel, goni. Sepse duhet kuptosh veshët tjerave, ka një gjithë që nuk e kanë tjerat. Është naturale dhe me një cilësit të jashtëzakonshme. E kupton? Andaj është fryt mbretërorë, mbreti fryt. Kurorën të bukur që mbanë, po. E që në lidhë në të dy? Në njajmë në të dy. Po pra, në bashkëton dhe në lidhë. Banaking. Banaking si vetë emri. Falemderit, Banaking që mbështet Fake Off. Ja, e thami gjithë mirë sotë. Banaking. Ha? Publicitet. Publicitet. Lërta kërse... Arë, Klodi, Klodi! Klodi! Jënë djenë duart, rrëtëp, sa u lemon! Në ishte pesë edhe ti, eh? Kute, është me lullin e? Klodi! Palo, Klodi! Edhe nga trofë me Klod Nemën ti, me tjetëri. Në ishte pesë ti... Aja, në ishte pesë... Ishte në kavaj, dje. E, pra... Në ishte gjashtë. Një nga ta që rranë atë. E, pa e gruaja... Te kalë do mornik me, e di gjove pa jo? Jo. Po që kishtë ndë një grua, kishtë ndarë burin. Ama se djove vërteta. Divorce. O mundi, o mundi. O sa fjallë e rendë. Jo. Të lutem, se në ke. Një lajmë titër e martuar, por nuk e përbalon të do të shoqin në shtrata. Ama, ata një, ma, po që po që ke për më vetër? Po nuk e përbalon të do të alo. Po që? Dje e ka marrë këtë lajmë. Se? Nuk e përbalon të do të shtrat. Ishe rëndaj? Ja më izinde të kërvatir. Po, vlus ishte pak në mpes, po edhe nga nga tjetër... Aha, nga tila anë. Si qëta grua janë në fjallë, aldo që? Ta tha ty me? E me nëzime. E bën shumë forë. E, qa gullë. Edhe nuk e përbalon dhe do. Ma përbalon dhe do. Edhe ishte jo 2 e, po dhe ishte 3-4 e. Maj, mos të sa janë tja, po? Jo, jo, absolutisht. Nuk duhet të tjela dhe përshpana. Ma si jo. Ta fjell, seriosisht. Thoj me t'i vetin nga Tirana. Se ka me vejtë, sot. Po ku, ku është, është larkë? Eshin, si larkë, është apër qëndrës. Apër qëndrës, më mi ma... Më s'kallon janë dhe. O Gjefri, pa jo Gjela Almziut e fort ishte... Se qërë ishë bërë? Ishe njitur njeri tek shtylla tensionit, që të varë të flamurin e pëdës. Edhe? Shikos të qëfar diqiture. Jo. Shikos, shkoj sa e bukë. A i për ati për të varë e rëtu, vezoj ta një që a shkruan e i. Për të ngritur të mirë në për të rëzuar të keqen, ja vlen të rezikosh. E kuptonë? A, sa bu... Ka
Ai ngjit atë ngre flamurin e PD-s atje dhe zë Korindje 380 volçi. Po ja vlen të rrezikosh pra thot Xhelali. Pra ja vlen sakrifica, do ketë edhe duhen edhe heronj të tillë. Po merrem edhe telefonin me vetë e jesh. Ezul Korrenti duke vendosur flamurin e PD-s. Do thonë që kokën gomari. Jo. Po ta zinte lart që për fatin e mirë që nuk e ka zënë me fjalë, po të bësh gjëra të tilla heroizme. Ha? Heroizme. Po, po. Pasaj ajo që më pëlqeu më shumë. Ha. Babarama në Korç Brishkes. Ço shkes? Ishte në këmbë e nuk më shikonte mua, po shikonte advajzën aty. Hajde këtu. Hajde. Ja, hajde. Ja, shikoj nga afër. Shikoj nga afër. Ha? Ha? Kësë së të patin në klubin që e syve? Për që? Ti e patronazhist? Ha? Ullu se nuk ta lëmë vajzën. Po ti, patronazhist? As ti. Qaj? Po ti e më shumë se patronazhist? Kryetare e fresh, po ti që nge po paska ambicet madhe ti? Ti mirë e dashke të bukur, mirë e dashke dhe kryetare, zëtë Roder. Iho e gjenë e janë. Ullu të janë, ullu të janë, mos kime rakë, mos kime rakë. Mërë dhe shti? E di për si vaj shikon dhe vërë? Aq gojën e kishtë hapur sa ishte futur maska brënda. Duke i si përhanë të rëndafinin e pësës. Sa bukur e faktë. Ishte gjithçka e përgatitur për sot, dashur miq, por estrada politike shqiptare vazhdon. Duroni deri të premte. Duroni. Se thuhet dhe fshati qeshet dhe bota tallet. Talloni. Talloni dhe hidheni atje ku ado kokrë qefi tuaj votën. Nga unë Jeffrey, natë mirë. Natë mirë dhe mirupafshim.